Kryeministri një herë zgjedhë dhe kryetari i PS-s Edi Rama ka lënë porosi dhe detyra për anëtarët e kryesisë së PS-s gjatë një mbledhjeje të zhvilluar paraditën e sotme. Në qendër të mbledhjes së kryesisë ka qenë organizimi i zgjedhjeve të brendshme në parti, ndërsa kryeministri u ka kërkuar anëtarëve të kryesisë që të dalin në terren, të takohen me njerëzit. Ndërkohë, lidhur me kohën se kur do të mblidhet Asambleja Kombëtare e PS-s, nuk është përcaktuar ende një datë, edhe pse një nga pikat për cilën kryeministri kishte thirrur mbledhjen e kryesisë ishte pikërisht kjo. Mbledhja e kryesisë së PS-s ka zgjatur vetëm 30 minuta, ku kreu socialist ka zgjedhur të përcaktojë detyrat. Gjatë diskutimeve u kërkua nisja e takimeve me strukturat dhe mbështetësit në terren, si pjesë e një procesi riorganizimi dhe koordinimit të aktivitetit politik në vijim. Nisur nga porosit dhe detyrat që Rama u ka lënë anëtarëve të kryesisë, duket se kryeministri ka çelur jo zyrtarisht fushatën, ndoshta për zgjedhjet vendore që pritet të mbahen në pranverën e 2027-s. Dilni në terren dhe flisni me njerëzit, takoni qytetarët, ishte një nga porosit që kryeministri u ka lënë anëtarëve të kryesisë, por në anën tjetër mësohet se Rama pritet të nisë një tur takimesh me anëtarët dhe simpatizantët e PS-s në gjithë vendin, çka përforcon edhe më shumë idenë se socialistët po ndezin motorët e fushatës më shumë se një vit, nga koha kur pritet të mbahen zgjedhjet vendore, e ndërsa në njërin anë përmes komisionit të posaçëm të reformës territoriale pritet të përcaktohet numri i njësive vendore mbi cilat do të organizohet vendi, në anën tjetër Rama po përgatitet që të nisë takimet, gjë të cilën ua ka kërkuar edhe anëtarëve të kryesisë. Të njëjtën gjë më herët ua ka kërkuar edhe deputetëve të PS-s, të cilëve u ka lënë porosi të takohen me qytetarët në zonat që mbulojnë. Mbledhja e kryesisë së PS-s vjen në një kohë kur kryeministri Edi Rama, vetëm 5 muaj nga krijimi i qeverisë, pasi fitoi mandatin e 4 qeverisës, ka paraqitur ndryshimin e kabinetit qeveritar në 7 pozicione, përfshirë edhe ato të zëvendës kryeministres. Rama ka ndryshuar ministrat e jashtëm, të brendshëm, të infrastrukturës, të mbrojtjes dhe drejtësisë, pozicione që mbaheshin nga Elisa Spiropali, Albana Koçiu, Belinda Balluku, Piero Vengu dhe Besford Lemallari. Ky i fundit ka marrë funksionin e ministrit të brendshëm, ndërsa Koçiu atë të zëvendës kryeministres pa patur një portofol ministror. Ndryshimet në qeveri: zëvendës kryeministre Albana Koçiu zëvendëson Belinda Ballukun, ministri i brendshëm Besford Lemallari zëvendëson Albana Koçiun, ministër drejtësie Toni Gogu zëvendëson Besford Lemallarin, ministër energjetike Enea Karakaçi zëvendëson Belinda Ballukun, ministri i mbrojtjes Ermal Nufi zëvendëson Piero Vengun, ministër për marrëdhënien me parlamentin Eriona Ismaili zëvendëson Toni Gogun, ministri i jashtëm Ferit Hoxha zëvendëson Elisa Spiropalin.